Egli Tako dhe Gjesti kanë bërë një bisedë së bashku për zhvillimet e fundit në shtëpinë e Big Brother VIP. Banorja po i tregonte këngëtarit Pejan se aktori ia bëri fakt të kryer si finalist i dytë. Ajo ngeli e habitur, duke shtuar se nga e di ai me plot bindje se do të jetë në finale. Dje Laerti tha: "Unë do të fitoj", e bëri fakt. "Unë do të fitoj siç fitova këtë kokë më kokë me Valbonën", po ç'lidhje kishte ai me këtë për finalist? "Nga e di ti që do të shkosh me aq bindje?", tha ajo. Gjesti nga ana tjetër bëri një deklaratë të fortë se ai është i lidhur me vëllain e madh. "E di ky se ky me vëllain e madh është kështu i lidhur, kokë më kokë. E di që është i sigurt në finale. Rozana Radi e di që është e sigurt në finale. Kanë lidhje", tha ai. Pritet të shihet se kush do të shpallet finalisti i dytë i këtij edicioni. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.